Jo, ky e lëshoi tani, shife Gertin, ky e lëshoi tani, është manager i venit, nuk është personal trainer tamam tamam. Po, a më të. Po, për të qenë manager duhet me pas një diplomë personal trainer. Ky e lëshoi, jam manager, tha, a kupton? Tani një sekond, të jesh menaxher. Personal trainer ishin ato bobat aty, të ishin tamam. Të jesh menaxher dhe t'i thush klientëve ti nuk vjen, unë nuk kam pa në palestër time që po të ketë një gjë tjetër gjë këtu, ndoshta atje është ndryshe, si është ta mirë. Ti s'ka shanse për me fol keq. Si i thë qo, po unë e shoh edhe kur flet keq këtu shef jerë si tre mrapa, mërë, po. Unë debatoj, ai nuk më shef kurrë në sy. Ore, nuk sillet kështu ai kur është atje. Unë kur i shkoj dikujt në sy, kur debatoj, unë du me të pa në sy. Ai kur debaton nuk shef kurrë në sy. E di, mërë, e di se shef një tjetër aty që qeshin me atë, tash dëgjo mu. Ai si sillet tu është i frustrum, nuk është kështu në jetën normale. Është. Ore, kush e pyet atë për të bëj këtë lloj gjëje, më të bëj ai gangster. I punë motër. Ti ti për jashtë i thon. E zgjedh unë, tha kë du me marrë. Kur më e zgjedh ti? Po ta cakton me sa do shok ta kesh ti. Etika punës nuk të le ty të kesh preferenca se do unë këtë se merr ti. Po prit o vllai sa është klient ai. Jam shumë i sigurt që ai atje te puna i thotë kështu, merre çik. Marrë në telefon.